Ja ku jemi në Neranzi Show, në ditën kur ne gatuem me produkte që vinë gjithmonë nga kompania Neranzi, apo jo Katerina? Po sigurisht, Niki, për sot kemi përzjedhur një byrek me perime, me kungull më shumë, mund të themi se është kungulli ai që zë vendin në kryesor të ky lloj gatimi, dhe sigurisht që do të bëjmë të me petë të gatshme, me petë të cilat janë shumë cilësore dhe këto i gjem të kompania Neranzi, por jo vetëm, anvisat nëse nuk duan që dhe kanë dëshirën e mirë për t'i përgatitur vetë petët, përsëri të kompania Neranzi mund të përzidhin të loj mieli, që është shumë cilësor për të hapur petët mirë, sepse gjithmonë ndikon edhe mieli tek petët nëse na hapen mirë. Po, dhe është kështu në paketimin transparent që të shohim cilësinë. Po. Mieli but i tipit 00 dhe për përdorim profesional. Ky është mieli që mund të bëni petët. Ndërkohë, unë kam menduar që ta sjell këtu në studio, mos bëjmë atë, si thuash, rëmujin e madhe për të hapur petët e këto, ndoshta ndonjë ditë edhe do të bëjmë. Po për sot kam menduar me petë të gatshme, të cilat i kam këtu, i kam hapur nga paketimi, në paketim janë në këtë mënyrë që, si që shikoni dhe ato prapë janë në mënyrë transparente për të parë atë lojnë e petë dhe se si janë, dhe cilësin e tyre, përmërsisht sepse janë të paketuar a kështu. Pra kemi peta, për të byrek unë do të përdor 6 peta. Gjithashtu, kungu i të njom, 3 kungu i të njom, një specë të kuqe, një jeshile, një të verë, do me thënë qëfar të kenë, një dy speca, jo më tepër, sepse epiqin do me thënë ajo kryesore, dhe shia kryesore do tjetë kungulli. Gjithashtu, djathë të bardhë, to janë speca që kam treguar, janë kripa dhe piperi që nuk mungojnë, vaj u lirit pa tjetër, dhe këtu, unë më përpara jam kujdesur dhe kam pregatitur një qep të cilën edhe mund të hidhni kështu si që është të fresk, do me thëmë pa e kavërdisur, ose mund t'i bërë një kavërdisje të leht. E kam bërë një kavërdisje të leht me pak kuj edhe me pak vaj u lirin. Ndërko, e hedhim dhe këto tani tek masa që neve kemi pregatitur, pra kemi grirë kungullin imët, në kubik të vegjel ose në feta të rumblak të udër një kifalim deri. Kjo varet si pas dëshirës. Ndërkohë jam kujdesur, kam vendosur në furë një pet tjetër nga këto petat për të na usar pak, të na mpjet. Ndërkohë e marim një sepse ponë. E regullojmë tani këtë masën me pak krip, dhe të kemi kujdes të pjesa e kripës, se djathi përmban krip, kështu që nuk ka nevoj që të shtojmë edhe krip shumë. Hedhim djathin, të cilin e thërmojmë po në thërmia të mdhaja, jo në thërmia shumë të vogla. E regullojmë me piper të zi, si pas dëshirës mund t'i shtoni edhe në një erës tjetër, i shkon shumë energjiku më ndërsa dhjozma, nëse doni. Pra, e dojë pak të fekur. Janë farë, të mpijet, po, do me thënë të... Do shta dhe më shumë të merë të pak në gjyrë, nuk nga prisht e punë. Sepse do të regoj, pse do t'na duhet ajo peta e thakë. Atere, i bëjmë një përzjere të mirë kësaj masës. Kungujt dhe specat i lë ashtu se që janë. Si që janë kështu, jo, nuk i ka vërdi si duhet të jenë kështu, sepse dhe ajo që na mungon Niki këtu është nëse me kungulli më falni përmban shumë lëngje. Kështu që për të mpirë, do më thënë të sithen lëngjet, përdorim oriz Karolina, që se kam këtu për momentin, kemi tuna. Kemi marim të kështenda jo në në randit, që dhe për të treguar edhe cilësin, që është një oriz shumë cilësor, tregojmë kokërën se si e ka, shumë i pasë... Dhe mu temi që kjo është më i preferuar i Katerinë. Shumë i preferuar dhe është një oriz i mirë, që përveç jo vetëm kësaj gjele, mund të bëjmë shumë gatimet të mira, që nga rizotët, që nga këto tavat me orizë, është në shumë oriz cilësor dhe mua më pëlqen shumë. Kështu që do të hedhë një 2-3 lugë oriz këtu, për të më marë, si thuash, ato lëngjet e tepërta. Jemë duke leduar të është edhe një recet me këtë loj orizi, që është me të vërtet me këtë kokrën e bardhë dhe bardhë, dhe është një shumë lojshmëri e orizit me këtë kokrën e bardhë, parë me kokrën të hollë, një oriz shumë i përhapur në të gjithë Italinë, është një nga orizet më të preferuara në këtë zonë, në zonën Piemontes, në zonën italiane. Pra, ka disa lojet të këti orizi, ka një ngjyrë të veçantë dhe shia e saj është pak e ëmbël, është shumë rezistente dhe elastike gjatë gatimit, i cili duhet të jetë gati 16 deri në 18 minuta për zjerën e këtij orizi, nëse duam të përgatisim një recetë me këtë gamë të tij. Ndërkohë, ne do ta përdorim sot në një byrek, sepse përveç të shijes që merr Niki, ai bën atë përthith lëngjet që nxjerr
kungulli. Jep një shije shumë të mirë dhe në kombinim të mirë me kungullin, na bëhet shumë i shijshëm ky byrek. Pra me pak përbërës, po me shumë shije. Atëherë hedhim. Sa gjelle orizot edhe është 3 lugë. 2-3 lugë. Edhe 1-3. E vendosim të orizin këtu. I bëj një shplari. Që ta lagim pa. Ta shplej, më falë se për e bëj unë. Dhe pasaj shtrojmë me radhë gjithë mbushjen. Pra, mbushja e byreku ton është me kungull, të cilin e kemi prerë në topa si për salat, speci kuq, mund t'jetë dhe speci verë, kemi edhur qepër, të cilin e kemi ka udisur, dhe djath të bardhë. Vesh speci të kuqë që do t'a doja që të ishte, sepse jep një shije të ëmbël dhe lidhet shumë mirë me kungullin. Ndërkohë, do të preferoja të pastaj për speci, mund t'jetë një speci verdi, jeshil, qëfar të mbëllet. Ma t'jetë diri gugozhare mund të shtojmë, apo jo? Pa, pa tjetër. Një përzierje e mirë. Dhe jemi gati tani për të filluar për të shtruar byrekun. Pra, ka thjesht, ka shpejt. Kësh mbushja e byrekut të tonë. Pra, këto byrekët që kanë bas perime, sigurisht janë akoma më të shëndetshme dhe perime, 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 kudo perime. Tani, fillojmë shtrimin, kemi pjekur një petë, i kemi petën që ai kam pjekur, do ta zhvendos diku këtu sepse do të jetë ajo që do të vëhet në mes. Tani me vaj ulliri, nuk ka nevojë që marr furçën, po. Një përzierje. Do të thënë që ta luajmë pak tavën. Ta luajmë pak. Dhe pas publicitetit do të shtrojmë dy peta ne, do të bëjmë gjysmën e sasisë masës, do ta hedhim aty, do ta lëmë, do të rikthehemi aty niki. Okej, okay, mi shtro dy peta dhe shtrojmë gjysmën, pastaj gjysmën tjetër gjatë publicitetit. I hedhim dy peta që ta shohim pak anvisa, se ky është proces i parë i punës dhe është i rëndësishëm sigurisht. Dy peta, gjysma e mbushjes, do të shpërkatësh për katë pas nevojë. Me pak vaj ulliri apo jo? Një sepse do të shtoj edhe një tjetër niki, prandaj. Okej. Okay. Apo i luem pak a shumë kështu. Siç bëjmë një spërkatje me fushë, shtrojmë dhe një tjetër, hedhim gjysmën e sasisë së mbushjes. Është pak vendi jo i. Megjithatë, topetët janë shumë të mira dhe i kapim. Tamam për tavët e sobës. I ndihmojnë tamam fiks anvisat. Në të spërkatim këtë petën? Jo, nuk ka nevojë sepse ne tani do të hedhim mbushjen. Do të hedhim gjysmën e sasisë së mbushjes. Të kungu do të zbuten, do të avujve që do të kryojnë brëndësi. Do të bëhet një tavë shumë, do me thë një byrek shumë i shishëm. Nuk na mundon që të rrim që të jo të kavërdisima, jo të asho, thjesht në këtë mënyrë, sepse do tjetë edhe koha e zjatjes pak. Edhe tani e lëm këtu të thashtë kjo peta. Me petëve mund të vendosim lloj-lloj mbushjes. Tani është rradha e petës të cilën e poqim. Pra, ta vendosim më njëherë pas mbushjes së parë në mes të byrekut. Nuk ka nevojë që okay. Deri këtu e lëm procesin e punës kur të rikthehemi e vazhdojmë procesin tjetër më njëherë pas publicitetit. Mirë, vazhdojmë punën tonë të shtrimit të byrekut me kungull, por jo vetëm, ka dhe për perimet e tjera pjesë mbushëse të këti byreku, të shëndetshëm, gjithmonë me produkte që të në ndihmojnë nga kompania Neranzi. Ky vaj ka këtë ngjyrën e mrekullueshme dhe në një pecë të bardhë dallohet dhe një shije të mirë ky vaj, kështu që byreku do na dali shumë i mirë. I hedhim tani të gjitha dhe pastaj hapim. E përhapim dhe mbushen tjetër. Me ngjyra, me shije, një byrek që i shëndetshëm, sepse nuk janë, kemi vitaminat e specit, shijen edhe lehtësinë e kungullit, proteinat nga djathi, petët të cilat janë shumë cilësore, edhe niki mund të heqim me anë të furqës edhe atë se... Edhe nga mos në angelit. Mos në angelit asë një gjithë të nashkoj dhe. A furqët do nga duhet edhe pak se përsi. Ta një rada për të shtruar petët e tjera të fundit. Kjo mund të nga ashtu. Dhe dy petët tjera dhe përfundojmë. Atere. E hapim këtë. Në pjesën tjetër kemi një salat. Një salat me thjerëza.
Ndonjëherë i zgjem dhe nuk i përdorim për shembull në gatimin ton, kështu që mbajmë një sasi thjerëzash, të cilat janë shumë të shëndetshme, do ta theksojmë këtë gjë, por do ta rregullojmë shijen e tyre si një sallat me një salcë apo me një dressing shumë profesional dhe shumë të shijshëm që e gjem në këto paketimet e Nerantit. Japim një panoramim, por në pjesën tjetër do t'ju tregojmë se çfarë janë ato dhe për çfarë do t'i përdorim ne në sallatën tonë. E kemi përfunduar Niki, tani thjesht duam që të bëjmë një lëvizje të mirë me vaj, se vaji është ai që jep shkëlqim dhe pjekje petëve, se ndryshe do të hanim brumë. Kështu që mos edhe mendojnë se teprojmë me vaj, po faktikisht është një byrek jo për 2-3 veta, është për më shumë, kështu që për 8. Për 8 thua? Do shta edhe më shumë. Edhe më shumë? Po. Po mi, mesatarisht për 8 persona, me që nëse është me perime, do të na... Ma përqen kuj vaj, që ka këtë ngjyrën kaq e mirë, ashtu si shteti Niki në fillim fare, dhe na qëndron kaq mirë mbi këto petët. Si thua, do t'a lagim pak me ujë, që t'na bëhet pak si krokante, po? E bëjmë pak. E së përkati pak su. Ndërkohë që me qënë se janë këshu me perime, dhe kur janë me perime është mirë që këto byreqet i presin edhe në racione, jo deri në fund, por deri në një farë vëndi. Po, mirë në regullë, bëjmë një përmbledhje të përbërësve, sa të mund të bësh përmbledhje dhe unë spërkas këto, dhe do të spërkas këshu me ujë si bëjmë në mjërë tradicionale. Byreqet me kungull, me 6-5 të gatshme, 3 kungull të njom, një qepe fat, një specë gogozhar, ne nuk e përdorëm, po e kemi dhënë si alternativë. Speci shilla po i verë. Nuk do t'i vëmë në siklet. Po, 150 gram djath i bardh, 3 luk gjelle oriz, kryp, piper të zdi dhe vajulliri. Të janë përbërësit e byre kuton, idhini një sy, petët ishin të gatshme nga Neranzi, sepse vërtet nuk themi petë të gatshme, pa do janë shumë aq të freskëta, sa duket sikur sa po i kemi hapur. Dallohet nga ngjyra e tyre, nga prekja e tyre, dhe sigurisht nga shija. Kur ta pjekim këtë byrek, do të shikojmë edhe rezultatin që do të kemi. E preu Katerina pak, e bëri gati në... 12 racione bërëm. 12 racione bërëm? Bërëm 12, se ne jemi 12. Unë jam grënë të e brumra, do hajtë. Mirë. Do të lagësh më? E lagëm, për para tjesht tani do t'i bëj një pastrim kështu, si gjithmo. Edhe, sigurisht që jemi kujdesur më për para për furën, e kemi në një temperaturë 180 gradë dhe vendosim në furë që të nga bëhet gati, do kohën kjo tani, sepse janë dhe këto perimet e këshu, këshu që 20-25 minuta dhe 50 minuta këtë e shikoni edhe jo varet edhe nga fura tuaja që keni në shpi. Ne kemi përfunduar e kemi gati për të vendosur në furë. Niki urdhëro dhe faleminderit. E oke, e mora unë. Unë do të bëj pastrimin e tryezës time këtu dhe do të jemi gati pastaj për të filluar me recetën e radhës. Diferencën e bën edhe ajo peta e mesit, të cilën e vendosëm në furë për të pjekur, i jepin edhe pak ngjyrë, një ngjyrë të artë, do të thotë kafe. Po, sigurisht, le ta marrin të jetë ngjyra e petës pak më e pjekur se sa ne e kemi bërë, kështu që mirë i bën. Afrojm pak përbërësit e sallatës. Atëre, për një sallatë me thjerëza, un kam përzgjedhur. Thjerëzat mund t'i përdorim edhe në një sup kremoze, në një sallatë të zjera ashtu si gjellë. Ja, mund të jenë shoqëruese shumë të mira të gatimeve të tjera. Këtu që te kompania Neranci gjejmë thjerëza të ngjyrave të ndryshme. Kjo është një ngjyrë e errët. U kam marrë për sallatë, por kam përdorur thjerëza të cilat po që janë madhësinë e kokrës më të madhe se sa ajo. Ajo është një lloj thjerëzi që ne e bëm një ditë më përpara gatim. Pra me nivelin e tretë më të lartë të proteinave në çdo paketim, në çdo produkt që merrni në kompaninë Neranzi, mbrapa në etiketimin e tyre lexoni gjithçka ju duhet, rreth informacione të ndryshme të detajuara për produktin që ju do të konsumoni. Për shembull, për thjerëzat, me thuhet me vendin e tyre të origjinës, këto që janë marrë janë në Greqi, me rreth 30% të kalorive të tyre nga proteina, thjerëzat kanë nivelin e tretë më të lartë të proteinave ndaj peshës. E çdo fasule apo arre, pasojës dhe kërpët. Proteinat përfshin esenciale, aminoacidet, e të tjerë janë burim i pazëvendësueshëm i proteinave. Pra, në mënyrë që të eliminojmë konsumimin e mishit, pra jo përshdit, sigurisht, është ajo që thamë neve një ditë për punë e pasicios, që në vënd të mishit të grirë, ne përdorëm thjerëzat. Pra është një të gjemë. Alat shumë i mirë për të luftuar anemi, për të luftuar hekurin, sepse kam dhe përmbajnë hekur, që thjerëzat dhe përfumijet
absolutisht një recetë e rekomandueshme për supat e fëmijëve. Mund t'i shtojmë dhe pakoris, mund të sajon, për të gjitha, për të gjitha moshat. Është shumë e vërtetë dhe është mirë që të konsumojmë dy me të pak në dy herë në javë thjerëza dhe plus thjerëza në fasule ose gjithë familjen e legumeve në përgjithësi. Si do t'i sjellim thjerëzat sot e ndjekim në pjesën e dytë pas fleshit informativ. Rikthehemi me produktet e sallatës me thjerëza, i përmendim apo jo Katerina fillimisht dhe më pas gatuajmë. Ne kemi nisur pak procesin për ta vënë atë përpara, ndërkohë i kujtojmë që kemi përgatitur edhe byrekun me kungull dhe me perime të tjera, cilin e kemi në furrë dhe ndoshta është momenti që edhe mund ta sjellim këtu apo jo. Ndërkohë, themi edhe një herë për bërësit që do të na duhen për përgatitur këtë sallatë, një sallatë, por faktikisht është një sallatë e plot për kaluar një vakt dreke, sepse nuk është thjesht sallatë me gjithë këto produkte që neve do të hedhim brenda. Ajo do të bëhet si një pjatë kryesore për të kaluar vaktin e drekës. Si do të kemi thjerëza, të cilat i kemi të zjera dhe kemi të zjera të aromatizuara me ngjete dafin me një thelpi hudhër, ashtu siç zihen thjerëzat. Gjithashtu, shtojmë brenda një qep të njom, qep të thatë, mund të përdorim nëse s'keni qep të njom, akoma është sezoni tani koha që mund të përdorim edhe presh, të cilin e grim shumë imët, përveç se qepës së njom, edhe preshi i shkon shumë dhe madje preshi me portokallin dhe me ullinj shkon shumë mirë si një lloj sallate tjetër e veçantë dhe në bashkëpunim tani me thjerëzat, vitamina C që përmban kjo portokallja në bashkëpunim me këto thjerëza me proteinën na bën një lidhje të mirë dhe na jep shumë shije dhe përveç se shijes edhe vlerat ushqimore, energji. Kemi kapërin që do të përdorim këtu një lugë, tham qep të thatë, portokale, 2-3 që do të marim lëngun e portokalit, do të marim edhe portokale kështu të plotë. Gjithashtu, aceto balsam dhe mustard, dhe sigurisht kripi per dhe vaj ulliri. Këto janë produktet të cilat neve do të bëjmë një salat me aceton, me mustardën, vajun e ullirit dhe me kripën dhe piperin. Atëherë po bëj dhe një grirje tjetër të... sepse i dua, dua t'i filetoj, faktikisht mund të i përdorim edhe pjesën e verdhë të portokallit, do me thënë lëkurën, po nuk ka problem, edhe nëse si përdorim kështu tek salata, që ta kemi pak si më, si të thuash, ndryshe salatën, këto i marim pastaj i zim dhe i përdorim si qaj. Nuk është se shkon diçka dëm. Dhe... Shumë i mirë si qaj për kolesterolin, e theksojmë, përzirë dhe me lëkurat të tjera shumë të limonit, në këtë mënyrë, tyre, presim këto fetësat e portokallit, pra i filetojmë që mos kemi atë pjesën e bardhë dhe pjesën e lëkurës. Në këtë lloj sallate nuk do doja që ta kisha pjesën e lëkurës, kështu që i prepa në këtë mënyrë. Atëre, si veprohet? Heqim që të pastrojmë këtë vendin këtu. Hedhim thjerëzat, të cilat i kemi të zjera në fillim fare, sepse këto duhen marinuar më përpara, pastaj do t'i vendosim në një sallatë tjetër për t'i servuar. Para se t'i servirim, duhet edhe t'i marinojmë. Më mbrapa shtojmë këtu tani portokallet, të cilat i filetuam. Tu kam hequr edhe pak lëkurë portokalli, të cilat i kam prerë hollë. Po përveç se ashtu, lëkurën e portokallit përveç se këtyre, nëse kemi një mjet të tillë, mund ta heqim edhe në këtë mënyrë. Pra, edhe kështu. Që të jetë pak si më e hollë për të marrë këtë esencën, vajrat eterike që përmbajnë lëkurët e portokallit. Hedhim dhe pak në fund fare. Do ta lëmë këtu për momentin. Do shtojmë tani me radhë këto përbërësit që mundet të shtojmë, pra kemi qepën, të cilën e kam të grirë kështu në fetëza imët. Do të shtojmë preshin. Ka shfije të holla sa që i ke grirës edhe kjo pjesa e grirës. Majtanozin do të ashtoj më mbrapa, do të ashtoj kaperi. Dhe kjo është nga kompania në Ranzi, do të gjeni aty. Tani do të pregatisim edhe salsën. Do të shmang pak të këtu. Që do të thotë? Do të kemi një lugë mustard. E largojmë të drasë, nuk të duhet? Nuk më duhet faktikisht nikin, më të largosh, faleminderit. Atëre, kemi mustard.
kare në pak në cipa për. Dhe musarda shumë cilësore, do t'i hedhe pak, sepse më pëlqen dhe do t'a shijoj. Do t'i hedhim aqeto. Është aqeto e bardh. Dhe kjo shumë cilësore. Do t'i shtojmë, po, falimderit, Nik. Piper të zi, që më pëlqen dhe i hedh bolshën, po, për t'a aromatizuar dhe për t'a shijuar. Krip. Dhe sasia e vajtullit duhet të jetë më e lartë apo jo? I bëjmë një përzierje këtyre ne tani dhe më mbrapa do shtojmë vajin e ullirit, patjetër 4-5 lugë vaj ulliri. Mund ta bëjmë me rafse. Mund të bash këtu rafse, sepse të ndihmon më vëllai. Ndihmon më mirë. Kemi një më të hollë, po. Faleminderit Niki. Për ta bërë atë më kremoze dhe homogjene apo jo? Tjetër, duhet bërë në një trajt kremoze. Salata, ka këto përbërën si shihni në... Edhe tani, në ekran, hedhim vajin e ullirit. 500 gram thjerëza, 2 portokaj, 4 lugë gjelle kaper, 3 qep të njoma. Tu do shtojmë dhe lëngun e limo, e portokalit, Niki. Majdanos ose në në gjik, 4-5 lugë gjelle vaj ulliri, 4 lugë gjelle lëngë portokalit, një lugë gjelle mustard dhe 3 lugë gjelle uthull balsamike. Pra do të shtoj edhe lëngun e portokalit. Okej. Dhe kremoziteti kësaj salce, o të bëja të përsitet akoma më mirë nga... Pa një salce, shumë e shishme. Po, po, do hedhim dhe këto tani, jo, përzim, do përzim, sepse do t'i hedhim... është mjaftushëm lëngu për masën që neve kemi. Një përzierje e mirë tani dhe kjo nga bëhet një salcë jashtë zakonisht e mirë dhe e shishme. Niki, mund të aprovosh edhe salcën shumë vetet, shofësh se sa shie ka dhe ma djeta shofim edhe nga puna e kripës nëse duhet të shtojmë pa krip akoma. Si të duket? Shumë e mirë. Ka nevoj për krip? Kjo mustarda ta ma mustard. Pra është një mustard cilësore dhe ajo është të bënd diferencën. Kjo është salate preferuar e... Pjesës më të madhe edhe atyre që kujdesen dhe që është salat dyrtike. Shumë e shishme. Ose me ato, ose dhe me dy lugë, mundet të bëjmë një përzirë. Unë do vëmë me këtë kapsen, me regu, po me dy lugë do t'ishte edhe prefekte, do me thënë mirë, në regu. Do t'a këthejmë këto, pasi e marinojmë kështu, do t'a këthejmë të kë... Në një salatjere. Të pjatancë, të salatjere, të heqim këto. Heqim lugët njëherë që të hedhim masën. Bëhemi gati për të serviru recetat tona. Kjo ishte salata me thjerëza, si që ndoqët. Do t'i hedhim edhe majdanos. Unë nuk me ndova ta grihol, do t'a hedhë kështu në gjethëza. E hedhim ke salatjeria dhe hedhim edhe majdanozi. Në vakt i plotësuar në vlera ushqimore, vlera ushqyse që ofronë se cili prej produkteve që përdorën, sepse sigurisht dhe kombinimi tyre ka rëndësim në... është mjeftushëm. Ta trazojmë me gjithë majdanozin, kështu si që është apo e do sipër? Jo, s'ka problem në një fetës portokale për t'i dhënë pak ngjyrë tjetër. Tani regjia është e vëmendshme, duhet të shohim pak byrekun, më thonë, duhet ta sillim në fakt në tryezë, vendosim në qendër sallatën dhe byrekun të cilin e pjekim me shumë kujdes, sepse është shumë i rëndësishëm që pjekja të mos bëhet në temperaturë shumë të lartë, por perimet brenda janë zbutur. Dhe, ja, byreku ynë. Bukur fort. Opa. Kemi diçka tjetër për të sjellë? Mbaruam me recetën apo kemi menduar? Faktikisht nuk kam menduar dhe diçka tjetër, është një recetë e thjeshtë, e shpejtë me produkte të cilat gjenden te kompania Nerancë. Okej, atë me produkte të gatshme. Mund të bëjmë një ëmbëlsirë. Ëmbëlsirë për sa minuta? Bëhet shumë shpejt. Bëhet shumë shpejt. Bëhet në kohë rekord, që do të thotë. Kemi këtu tajshini. Do përbërësit këtu ku i kishe? Në rregull. Sepse dua të sjell pak byrekun këtu afër. Mëse fshejmë brapa, se është gjithë këtë byrek aq i shishëm dhe i mirë. Byreku është për fantastik dhe aq i mirë është bërë nga petët edhe nga vaj ullirit që neve kemi përdoru me thëtë drejtë Niki.
Një pastrim të duarve. Jekim të pjesën. Ja ku jemi. I kemi të dyja receta të përfunduara, tani se çfarë unë nuk e dija këtë recetën e tretë, faktikisht ti nuk e dije një ekip, po unë me qëse kisha këto produktet, mendova të bëj një recetë të thjeshtë. Pra kemi 2-3 lugë mjalt. Të lutem një lugë, Niki, pak më të tutje, që mos i mbulojmë... Kemi mjalt, 2-3 lugë mjalt. Kemi 2-3 lugë mjalt. Tajhini, rreth 100 gram. Do të hedh brenda këtu, nëse ju ndodhet konjak ose ndonjë pije tjetër, e hedhim dhe këtë 1-2 lugë. Shtojmë këtu më mbrapa pak panë pasticerie, të cilat këto janë produktet nga kompania Neranci dhe janë shumë cilësore ashtu siç themi gjithmonë. Një përzierje e mirë. Që të bëhet një trajt kremoze. Dhe një mjaltin tahin dhe panën. Mjalt tahin, pana, 1-2 lugë pana në momentin e parë. Pa. Dhe këtu kam ose lajthi, Niki, ose edhe bajame. Të cilat këto lajthit do t'i hedh në tigan pak për të marrë një temperaturë dhe më të nxjerrë këto vajrat eterike që përmbrajnë frutat e thata. Pa. Unë përdora lajthi, kështu që mund të përdorim çfarë na pëlqenë si fruta të thata, çfarë dhe mund të ndodhen. Në fruta të thata mund të përdorim akoma edhe kumbulla, ose kështu zervelin përsëri rrush të thatë dhe çfarë të ndodhen edhe nga këto frutash. Gjithashtu Niki, jam kujdesur më përpara që këtë pan pasticerie përveç se kështu i kam bërë edhe një përpunim tjetër që e kam sjell në marengë. Pa, janë ngrohur këto, janë bërë gati, do t'i hedhim këtu tek për t'i bërë një thërmim. Do në angelesh e shumë e rakë nëse nuk do ta servir një mbyreku me shtresat e perimeve të kungullit, duke të shumë i këndshëm, shumë i shishëm. Kështu si që është, ne plotësojmë vlera tona edhe nga ana e perimeve, por edhe nga ana e karbohidrateve. Në rregull. Grive, çfarë grive? Aty grive frutat të thata. Frutat të thata të lajthi, të cilat u dhash një temperaturë, për të nxjerrë ato vajrat eterike, i hedhë edhe këto brënda, gjysma. Gjysma do të më duhen më mbrapa për dekor. Ndërkohë kam Nikit lutem, kam pan tjetër, të cilën e kam libikun kthyer, po e kam në frigorifer. Do të hedhim edhe pra panën e kemi kthyer në gjendjen e saj. Në marengë, në marengë me përbërësit që ndoqët në ekran. Ishte një mus me tahin. Mus me tahin. Është një produkt shumë i shëndetshëm, sidomos dhe për diabetikët, tahina. Një luk tahin në mëngjes, ju mban shumë në formë edhe keni goxha energji. Edhe një përbërësit për t'i lexuar, 100 gram me tahin që ka këtë shijen e susamit, farave të susamit, 100 gram e tillë, 3 lugë gjelle mjalt, 300 gram pana, 5-6 kumbulla të thata, 3-4 kajsi të thata, 50 gram bajame ose lajsi të grira dhe 2 lugë gjelle me konjak. Shpejt e shpejt i bashkuam për bërësit me njëra tjetër. Një mbërësire thjesht, shumë e shpejt, po shumë e shishme dhe me vlerat të mdhaja ushqimore. Pra një mus tahini. Mus dhe... E kemi gati për ta servirur, shumë thjesht, do t'ishte mirë faktikisht, pasi e kemi pregatitur dhe e kemi në këtë formë, ta lënim të qëndronim në frigorifer. Dhe pastaj ta servirnim, por unë do t'a servir nuk ka problem, do të tregoj këtu tani se si mund t'a servirim për këto gota. Kemi një këshu luk të tilë, thjesht do t'a servirun faktikisht. Me çfarë mund ta shoqërojmë sipër ato Katerina, po mendoj një nga me fruta të thatat. Me këto mbajmë në një reçel ndoshta për shembull, edhe ndoshta edhe reçel, por meqense kemi përdorur fruta të thatat që janë këto zerdelit, kumbullat edhe këto. Po. Mund të thërmojmë, domethënë këto un kam mbajtur. Ja. Marim pak fikën. Do të më pëlqente ndonjë gjethe e borzilok për të ndryshuar ngjyrën. Në momentin nuk kam. Kështu që anvisat në shtëpi japim freskinë e duhur dhe atë aromën e mirë të. Ja kështu. Jam përfunduar edhe këto. Për të ndryshuar pak ngjyrën, po vojnë çik
Nikim, apo e presim me kështu, me kështu. Bukur fort, to ishin recetat që ne kishim në Neranzin e sotëm, Neranzi Show, dedikuar kësaj kompanie e cila është lider në treg me gjithçka që ofron, me brendet më të njohura italiane dhe europiane të produkteve më të mira, me standardin më të mirë në treg, me këto. Për të kujdesur për konsumatorin, për shëndetin dhe sigurisht për të sjell produkte të cilat konsumatori shqiptar nuk i njeh. Për këtë do të flasim në pjesën tonë të tretë. Me një person i cili vjen nga përfaqësuesi i kompanisë Neranzi, PR-i, marketingu i kësaj kompanie, për të folur për sekretin dhe strategjin që Neranzi ka në raport me kompanitë e tjera dhe me kompanitë e tjera dhe me konsumatorët. Dëshirën për të sjellë më të mirën e brendeve botërore ndërkombëtare këtu në tregun tonë shqiptar. Falenderoj për gatimet, faleminderit shumë mirë edhe me produktet. Faleminderit. Do të jemi nesër në gatimin ton, ndërsa së bashku në pjesën tonë të tretë. Miropafshim dhe më takosh nesër.